Sot 131.000 qytetarë të Dibrës janë thirrur të votojnë për forcën politike që do t'i qeverisë për 4 vitet ardhshme. Për shkak të lëvizjes së popullsisë, Dibra ka humbur një mandat krahasuar me zgjedhjet e vitit 2017. E nga vota e qytetarëve të këtij qarku do të zgjidhen 5 deputet në kuvendin e Shqipërisë. Socialistët e demokratët kanë vendosur që në pozicionet e drejtuesit politik të vendosin ish-kryetar të pushtetit vendor. Dionis Imeraj, ish-kryetar i bashkisë Dibër, renditet i tretë në listën e socialistëve. Për Ballti, Partia Demokratike ka vendosur ish-kryetarin e bashkisë Kamzës Xhelal Mziun, ndërkohë që LSI garon me Hajri Laçin. Në Dibër garon si kandidat i pavarur edhe Elton Debreshi, një minator nga Bulqiza i cili synon të çojë në parlament zërin e qytetarëve të Dibrës.